Del emri autorit të tre të dyshuar për super grabitje në Rinas. Pas emrit të Clement Chales, si dyshuar i dytë për grabitje në 9 prillit në Rinas, një tjetër emër ka dalë në sken. Si pas policisë, si dyshuar i tretë për super grabitje në Rinasit, ku u morën miliona euro, është edhe Alkes Pepa. Alkes Pepa është një emër i njohur për policinë, pasi lidhet me grabitjen e ndodhur po në Rinas në vitin 2016. Pas grabitjes së Rinasit, policia ka mbledhur informacione për këta persona dhe rezulton që edhe pse ishin në kërkim nga policia, jetonin në Shqipëri. Madje policia ka informacione se Çala jetonte shumë pranë kryeqytetit, në Durrës.